këngë që bëheshin, top festi, kënga magjike, për mendimin tim nuk rikthehen më ato festivale. Pse? Sepse ne vetë si publik kemi lënë të humbim. Dhe ky është gabimi më i madh i publikut. Gabimi i artistëve është që nuk kanë luftuar sa duhet që të ruajnë zhanret e tyre, të ruajnë personalitetin e tyre dhe kanë humbur në një pellgë që tani duan të dalin nga i pellgu dhe stonojnë. Ja ta pyes Gresën në rastin konkret. Çfarë të pengoi ty që të prodhoje muzikë në këto 12 vite? E kam thënë dhe të tjera, e para u përqendrova shumë tek muzika live, sepse ndihesha shumë mirë, ishte diçka që unë ndjeja ta bëja shumë mirë. Dhe që odi ta bësh, ose ta bësh? Muzika live është pikërisht ajo, do më thënë që... është muzik live, do më thënë, o, e këndon ose e këndon. Dhe mua më mbajti, dosha nuk... fillimi i ndryshimit të diçkaje të re që po vinte, të rrymave muzikore dhe më pas pastaj unë ndjeva mirë me veten time dhe thash, jo, okay, nuk jam gati akoma që unë të bëj diçka. Nuk më kisha ardhur akoma një material i cili mund të më ngrohte mua ashtu siç e doja unë. Jam shumë e lumtur që tashmë kam bërë disa materiale dhe tashmë do jem sërish prapë në treg me disa materiale ashtu siç e dua unë.